Nejti, në armi, për t'jam të jetë mira. E thira, shqiptarët nuk ju lanë, kur kishe nevoj për shpin, që ishe vetëm më dy fëmijët, nuk do ju lejnë asot. Mune jam e t'lira alimetaj. Gjante i vinë nga një familje shumë e varfur, ishim 5 fëmijë, babin e kishim sakat. Në 2009 lindë vajza. Në 2010 lindë djali, pas 3 vitesh, vdes buri. Së muret buri dhe vdes. 24 vjetë që kur më ka vdekur buri ngella me dy fëmijë të vegjël që s'dinin asgjë. Donin vetëm ngrohtësi, donin dashuri. Ma një shtëpi me qira, filloj punë. Njërë në punë, njërë në shtëpi se fëmijë së mureshin, ishin të vegjël. Rini vetëm, nuk e përvalloj dot me, nuk e di se çfarë do bëj. Kemi ngelur shumë era, jo një herë. S'kishim lek të merrnim as bukë, kishim vetëm 200 lekë. Dhe u thash fëmijëve, shkoni merrni dy bukë çince, bolli keni. Po ti më than mua, nuk duaj, thash unë. Jo, tha dhe ne nuk do ham. Fletëm pasaj për grenë, se sa doj që të punoj nuk përbalohet jeta, e shumë e vështirë. Unë i themë të dua buka, e asë të nësë kam. A ti në shtëpi, së kam përbalohet. Mua më mungon shtëpia dhe gjarat që të luaj që të vishem. Vetëm për ata fëmi jetoj. Nuk kanë qenë njërë të lumtur, nuk doja që të vuanin fëmijët kështu. Bjen ajo e që ras, rinë trembin, o mami erdhja jo teta do lekët. Nuk e di, do dalë në rrugët. Nuk e di se qëfar mund të bej, se ku mund të përfundoj. Nuk e di. E lira, takzoni, edhe nuk kemi familje të varfër, ishte i kompromis që ne bëm, sepse ne do të cilëshim ty ke shtëpia re. Do të cilëshim lirëshën, do të ishim hajde, ti ikim takzosh, kur pam se sa të donte, se sa komshi të mirë ishin, ne tham, ajte ja bëjmë e lirë si surpriz. Tani kjo, shtëpia jote, takzosh ti edhe dy fëmijët e tuj të mrekullueshëm.
se mendove që po vishim brenda ditës.